Jemi sërish në një pjesë tjetër tonë të transmetimit së bashku me Next, ku na gjeni të shoqëruar ndonjëherë edhe me të ftuar special, sepse besoj se umërzitë duhen parë vetëm mua. Patjetër që do të kemi biseda shumë interesante dhe të bukura, të cilat godasin për tematikën që ne përzgjedhim. E ditën e sotme ne kemi një menaxhim shumë të mirë të jetës tonë, të asaj çfarë bëjmë çdo ditë, edhe me rrjetet sociale. Nga ana tjetër jemi aty të suksesshëm dhe ne sjellim këto shembuj tek ju që ju ndiqni aty në rrjetet sociale pafund dhe kanë influencën e tyre e nuk duhet të mungojnë as në Next. Ambra, faleminderit dhe faleminderit që vjen sot. Faleminderit dashur Greta, faleminderit për ftesën. Shoh që ti ke një lër mishpëri gjyrash, ndoshta për diskutuar sa që nuk do të na mjaftonte minutazhi, por ajo që më pëlqen te ti është se ke një marrëdhënie shumë të mirë me rrjetet sociale dhe me miqtë tua të virtual, po e quaj kështu. Po, në faktikisht mundohem që të përcjell një lër mishpëri pozitive edhe një esencë shumë të ëmbël postimesh në rrjetet sociale, përpiqem që të mbaj edhe lidhje të ngrohta edhe pozitive me njerëz që ndoshta nuk kemi shumë kontakt në jetën e përditshme, por që rrjetet sociale janë një mundësi e mirë për të krijuar një network edhe për të qenë afër njerëzve me të cilët e kemi të pamundur të jemi fizikisht prezent çdo ditë. Mendon që është një PR shumë e mirë për durimin e rrjeteve sociale për të pasur qoftë edhe sukses aty si influencer apo si dikush që jep një mesazh pozitiv? Mendoj që është e mirë në pikën deri kur rrjetet sociale nuk po të përdorin ty, por ti po i përdor rrjetet sociale. Duke qenë se ato janë kthyer një varësi për shumicën prej nesh, unë kam konstatuar kështu, kam menduar që rrjetet sociale duhet të më shërbejnë mua, duhet të shërbejnë qëllimit tim për të krijuar një network të mirë, pozitiv, mbështetës edhe për të reklamuar pse jo punën që unë bëj edhe disa nga punët që unë bëj është që të ketë impaktin e njerëzve, të ketë dashamirësinë e njerëzve. Absolutisht ka shumë benefite edhe ka shumë të mira, të cilat janë të pamohueshme në momentin që ne dim t'i përdorim ata dhe jo ata t'na përdorin ne. E lidhur shumë edhe me botën e modës, mund ta quajmë kështu, duke qenë se okej, ndoshta jo jashtëzakonisht shumë në jo në më të mirën tënde, por kam përshtypjen që i ke edhe ti ato idet se si mund të jenë tendencat më të fundit. Sigurisht, nëse ka ndonjë shill që mund t'na japësh, ne të përfitojmë nga profesionalizmi. Shiko, unë më pëlqej ta ndjek modën, pëlqej të ndjek modën deri në atë pikë që moda më përshtatet edhe është identifikuese për stilin tim edhe i qëndron personalitetit tim. Kam vënë re që për këtë sezon do të jetë ngjyra pink, e cila do të mbizot rojë, edhe kjo është arsye pse kam zgjedhur që të jem me pink sot. Është edhe një ndër ngjyrat e mia të preferuara, më qëndron edhe kështu që. Edhe kjo është një ngjyrë që është in për momentin edhe e përçafojmë ne vajzave her pas here, kështu që edhe sillet shumë herë. Duket sigurisht ka disa sezone që është në fokus. Këtë do toja, duket sikur nuk është ky sezon i parë që rikthehet pas shumë kohësh, sepse Barbie Life ka qenë gjithmonë pink, por më duket se edhe gjatë këtyre sezonit të fundit duket është përsëritur. Por për të rinë që në ndikin nga ekrani Nextit, një moshë që varion të 16 dheri 20 e pak, qëfar këshile ke ti për të dhënë se përket aspektit të modës, por edhe lezimet, se unë e di që ti e pasionuar shumë edhe pas të shkruarit më shumë se sa të lezuarit. Po, një qëllë dyshe. Në fakt, përsa i përket të gjetjes stilit të cilët ata ndjen mirë edhe komod, beso që është një fazë të cilën ata eksperimentojnë me lukun e tyre edhe është mirë që të eksperimentojnë në mënyrë që të gjejnë veten edhe të gjejnë identitetin e tyre, atë që urrin më së miri, atë që ushkojnë, por të gjithë ne kemi kaluar atë fazë ku duhet të eksperimentojmë shumë për të gjetur veten, kështu që ata të rinjt i këshilloj që të eksperimentojnë derisa të gjejnë atë veshjen edhe atë stilin që u qëndron edhe që është unik për secilin prej tyre, pa u inspiruar nga modele të ndryshme. Për të qenë vetja në fund të ditës, pa dashur për të qenë dikush tjetër, apo pa u influencuar shumë edhe nga këto influenceret e Instagramit, standardet e bukurisë, të cilat janë të pa shmangshme ndonjëherë, por që është mirë që të edukohemi me modele reale në fund të ditës. Ndërsa, përsa i përket leximit, do duhet që të gjithë të rinjt të duanin më shumë libër, janë të reklamoshin më shumë librat, pse jo, të jepë një hapësirë e dedikuar librit, sepse sa vjen dhe sfumohet dhe kjo është për të ardhur keq, në fakt, të rinjt të duan më shumë librin edhe sa më pak kohë larg telefonit, aq më shumë kohë librit. Librit, të dukshëm ka një konkurent shumë të vështirë sa i përket librit që është teknologjia e paevitueshme. Ne kemi sjellë herë pas here në Next edhe një krahasim mes teknologjisë dhe librit, si ti evitojmë teknologjinë dhe ti afrohemi sa më shumë.
Urim ta kemi dhënë mesazhin e duhur, si thua. Shpresoj që po. Faleminderit shumë që ishe me ne. Faleminderit ju. Uroj që edhe publiku I Next jetë kënaqur me 2-3 këshilla apo tips që ne morëm nga Ambra, sa I përket modës, por nga ana tjetër edhe fushës së leximit dhe shkrimit që është shumë e rëndësishme dhe ne mundojmë herë pas here ta sjellim në Next. Rikthehemi sërish pas pak.